Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, I cili kërkoi të kryhet një riekspertim pjesor për kostot e dëmit ekonomiko-financiar të demontimit në fabrikën e Poliçanit. Gjyqtarja Irena Gjoka argumentoi se edhe kjo do të bashkohet me provat e tjera dhe se gjykata do të dalë në një konkluzion. Sipas gjyqtares së çështjes, asnjë provë nuk ka fuqi apo vlerë paracaktuese të provuar. Avokatët mbrojtës të Mediut në seancën e kaluar thanë se ekspertët nuk kanë marrë parasysh një shkresë të kombinatit mekanik të Poliçanit të vitit 2007, ku përllogariten kostot e demontimit të municioneve, duke I konsideruar të dhënat e saj të falsifikuara. Avokati Henrik Ligori është shprehur se mbi dyshimet për falsifikim janë kallëzuar penalisht tre zyrtarë të kombinatit, por më pas gjykata e Beratit, ajo e apelit Vlorë dhe gjykata e Lartë kanë pushuar akuzën ndaj tyre. Në vijim avokati I kërkoi gjykatës të marrë në cilësinë e provës tre vendimet gjyqësore dhe të urdhëroi kryerjen e një akte ekspertimi të ri të pjesëshëm. Ish-ministri Mediu po hetohet për çështjen Gërdeci, tragjedi e cila ndodhi në 15 mars të vitit 2008, ku nga shpërthimi punishtes së demontimit të armëve, mbetën 26 të vrarë dhe qindra të plagosur, disa me gjymtime të përjetshme, mes viktimave kishte shumë fëmijë.